Dëgjo këtu ti djalë i mirë. Urdhëro, xha. Jo po ta dish. Kë? Atë që s'e di. A, e di atë. Jo, nuk e di hiç. Po ta dish mirë. Jo. Na, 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 na. Dish mirë, A kush? Lere tash, hajde. Jo, po. Po lere atë. E rregulloj unë sa marr. Po na, tash lere atë se i mirë. Po ta dish mirë, dëgjove. Se prish gjakun, hajde. Je në vete nuk e pe atë që iku? Po ç'ke me të i mirë është, Nuk aj, aj. kam unë me të, po ka hy me mua. E mirë, mirë, hajde ulu. Jo, po ta dish mirë. Po ulu, tash hajde ulu se s'ka lezet ulu. Urdhëro. Ja thash të gjitha ja. Mirë ja bëre. Ha, ulu. Nuk ulem. E mu ulu. Nuk dua të ulem. Nuk ulem edhe nuk ulem. Hajde, pije rakin se je i lodhur. Nuk e dua. A më pije? Nuk e dua. E po mirë. Dale një herë. Të thash që nuk e dua. Po ç'ke more zi. Po ti në fund fundit jashtë orarit, je letrat, gazetat, gjitha i shpërndave. Hajde.